Hajdini me neve të knoqëm bashk. Po blek, Përshëndetje miqtemi, prapa mi e keni fshatin Tic me të madh që do e shihni sot përse afërmi këtu në komunën e Skenderaj. Hajdini me neve. Përshëndetje Dorontina. Si jeni? Me shëndet familjen këtë rahat? Ka dhe zoti mirë. Vjen mirë. Po fshati? Fshati, si është fshati? Krejt fshati mirë, po. Ajni mirë krejt, ajni numër? Numër të e qytu po. Shëqër zotit. Qka mara zoti ma sa ne ke kush se din? Ja, po, ato jënë punë zotit. Po, sa ka mbet numri banorve brenda fshatit? Sa banor keni meta, e den me më tregu? Wallahi, pak janë dal, pak. Nuk është braktis fshatit, më thona? Nuk është braktis fshatit? Jo, qatë shumë jo. Po, qësh është me jetu në fshatin Tic? Po Tic. Qka bëni, qka punoni, me qka mirëni? Wallahi, une për vetin penzion që ja 16 vjetë. Të kom pak. Vish po ka dika për morësit. Me do ljapi moj që shu ka pak. Sa copa i man? Ja, visa për vetin. Tejnë 3 copa pleja. Qaqë sa mund është edhe me ju nejtë gati? Po gati, po ju rri edhe për vetje. Familje jem të 13. Këtë logja? Gjën që të shpijem 13. 13 antorë jeni? 13 këtu, e 12 i kom jashtë. E sa djemi ki? 4. Me sa po jetën këtu? Me 2 a me 4? Me 2 këtu, 2 a nej? 2 këtu, 2 në Gjermani. Këtë po familje modhe, mashallah. Allah e te këtu po. Apo mëni me razit, 13 vetë nuk jem pak. Na razitëm, po këto 3 pak. Mirë edhe ato operaciat vesh në qyra, halami mielin lëpë që të me dërë. Edhe kanë masinën, po pjevje ma kalaj ma shpejt, hajtë ka me la 2 lëpë. Sa halal ju koft aty nëse... Jo, di për një. Sët pak uja dënë me miel lëpë? Jo, vallahi, në ka kum pas mes ka drejt, adhe në një përshëndetit tonë, se këta me që i kam, i kanë hijek se ndalë në për shere, po më falë, ndalë në për shere, të shë. Veç, mirë. Përveç që i keni 3 lëpë, me diçka tjetër qa mirëni, në punimin e tokav? Jo, tokë pak. Po kështu fshatin përgjithësi banorët a mirë me punimin e tokav? Po, që aty është një komshi, i ka 120 copa lëpë. Po, ashtë kësaj dhe a thu, ku i shia? Po, aty të qaj kërë aty ka shpi. Kena më shku me vizitu? Ne dhe ato shko me vizitani. Tash nga jo që ka po shojemi në fillim të fshatit, unë nuk po shoj infrastrukturë, po është asfalti. Asfalti kërkun heq. Se dhe ishën drenica, s'ka ven kënë pa asfalt. Asfalti që 10 vjetë jenë konë që tu, kanë thonë ka më bon korve, që qaja lagju e metë edhe na e na metë të përpavë. Se krejti ke mrena mirë, çdo ditë e lajmë, mrena... Po mrena qa i kini bo vetë, po këto është dosht komuna me umor, jo. Wallahi, jo, po dash, po se s'ka. A mundet me konë këj fshati, por në këtë komunë që nuk ka infrastrukturë, përshëndetje, si jeni? Më duket, unë e fshati i por është që po e shë pa asfalt. Wallahi, po, është qashtu. E diçka tjetër a ju mungon? A ju mungon diçka tjetër?
Jo që ta asfalt mi pas ka që të sensu. Jo, dhe ujë s'ka, kanalizimin e kanë rejtë, po. Me rrymë si që ndroni? Me Shtyllat e reja po isha? Ja, shtyllat, ja rrymën e kem të mirë, ja Rrymën, rrymën po. e fortë, ja rryma, po edhe monali jo që. Ujë sjellës the, po. Ujë sjellë, është orë, po ujë s'ka. Jo, do ori kanë gjitë. Përshëndetje po koros. O, Nipja, hajde për qofi. hajde. Mashallah, pas kanë rriti nipat, mbesat, Po, po. shtëpia plot. E thatë që ujë nuk keni, Jo, keni ujë bo s'ka, ankesa? A? Keni bo ankesa? Po e kanë pru gypat që 4-5 vjetë. Gypa plastika ta qka po na u dën, nive ujë po na Ujë dët. nuk ka për momenti, kur vjen kërkush sëti. E rjeti kanalizimit? Kanalizimi po Është në rregull? është në funksion, është po në Po. funksion. Diçka tjetër, shkolla keni, xhami, Jo shkolla mira nga ata, po shkolla mbot me fshat tjetër ama këtë jo fshat? me fshatin tic. E sa logje janë në këtë fshat? Në Ju jeni fshat, logja si quni? atje qorajna Smojli, atje i Drizavit, Bekavit, Kecalt, Një 5 logje kështë. lagjës. A njini me gjithë? Po, që shje, po. Bashkë shkojmë krejt deke, dreke, që shenë konë këtë në herë. Me u martu me zveti, nuk martohni. Me u martu me zveti ju. ja. Jeni një fes, a i bjash një gjak. Një fesë hëti jem krejt. E banurt, po më interesën këtë fshat. Hm? Banurt, a janë mikë prica? Sa i Valla, runi traditat? Janë dalë, du me thonë ka 30% janë dalë, mësë ma shumë. Pe fshati për shemull. Unë e di që të, unë në numërin 11 jam hala 5 hershit. Që të, që henez kërë konë Jugoslavia, që ashtu është hala këtu. Ta është që tonë të po është knejna veçaj me ferë mështë atje. 1, 2, 3, e ta 2 janë, 5 janë dalë pe fshatit për shemull, që të pe lagjës të unë. Edhe ma ne s'po di çka më thonë balla. Jena the mjaftueshëm, faleminderit edhe shumë. pe juve. Veç banur thash nuk i një, për çka njihni ju si banur, a jeni mikë prica, se ndrenic me ardh, mos me qenë njerëzit mikë prica. Jo, ma, është e pamundur. Janë mikëprica, janë veç pak kanë ryshu. Po, ka lujt hesapi pak. Valla hesapi, po edhe mirë ka lu, po. Mirë, Mirë, po thua. Po, mërë. Ja, ma mirë, e kem pas që kemi moj traditat e. Nuk është mirë këtë që ka lujt hesapi fort, se për ata dhe njihem si popull. Nuk është mirë me lujt hesapi të tradita. Jo, mirë, nuk po qa me bon ta, qa me bon. Ku hapi bod vetën. Ne jem ata që po e bem kuhën. Na vetë e bojnë. Feks, ishte shumë knacit, faleminderit. Miru pofshin, po kërë Hajde, është djallë jam hajde, më në të. Miru pofshin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po ka dalës po ngutemi. Përshëndetje. Sa të mirë. Hajde me qëtemi, po e komentojmë bashkarisht fshatin Tic. Pra, në fillim ju të regova që kam shumë për të komentu nga jo që ka unë arrita me po që është në fillim të fshatit. është fshati parë që unë e vi dhe mungon asfalti, pra, me një lagje. Po, fshati është i përber edhe në prej disa lagjeve të tjera, në fakt jenë kështu të shpërndome, kemi edhe një lagje tjetër si për kësaj, por unë po e komentoj momentalisht nga ajo çka po shoh, atje mbetet me u po, këtu pra nuk ka infrastrukturë. Shefeni, rrugët janë si dikur, para lufte, atëherë para lufte, se dhja ka pas kosh asfalt, por që jemi në një kohë tjetër. Më habiti fakti pra, por që t'i bësh? Nuk është në dorën as të banorëve kjo, nuk e di pse cila ka mujtë me qenë arsyeja se fshati është ende në këtë gjendje, nuk e di edhe ka pas ankesa prej anës të banorëve, por që kjo që po e shohim po e komentojmë. Jem të po shtëpi, shtyllat elektrike i kanë të reja, poseta, është poset kjo, po. Mungon edhe ujësjellësi. Pra, gypat, kjo veç është bo si trend. Gypat janë enë, po ata janë enë, po aty do të mu enë ujë. Gypat plastikës që apo na u do në koti. Pra, mungon edhe ujë. Një pjesë shumë e bukur nga fshati, Gjelbrim, e kemi kohën edhe sot ftat. Nuk është shkru mundësi kjo kohë mërdhim krejt, shkurt shqip,
Për trotuar nuk flitet, nuk po flasëm heq, te kisha pak asfalt isha knoq, le mo trotuar. Banori tha që fshati nuk është edhe aq i braktisur, kjo shko normalisht edhe sipas kushteve mundësive, dikush dënë me dalë, po nuk janë mundësit, është shumë e kuptueshme. Është plug a vloq, çdo dyja gjithëm ngatruhen. Një pjesë po shihet se është e mbjellur me grur, pra siç edhe më tregoi banori që mirën me bujqësi, nuk i kanë lënë anash punimin e tokave, po me jetu në fshat edhe mos me u marrë me punim të tokave, diqysh nuk ka lezet, s'ka jeshi, tana të gatshme në kofer që kjo, pulja gjithandej, që ja këshëm këput kryt qëti të bardhet, e me të resh, ka të në furë. Ku po të rokasi mëre? Shefeni një tjetër rrugë jem të e po edhe një banur, apo bën diçka me dorë? Jo, më të këse na bëjke me dorë një, mos është fermieri kënë rasisht. Inshallah zoti jem është fermieri. Ndrenic, çdo herë jemi të mirë pritur, tikit, po mjekun. Përshëndetje! Apo vjen, apo vi? Apo vjen, apo vi. Që është kje konga? Jemi me Kamir, këm dalë me ju pytë për fshatin. Një 3-4 pytë, dore, nama ta manë kështë dore. Qështë? Si jeni, s'ka problem, unë e kom dëshirë me full me dur që punojnë. Mirë jemi. Jo, Kretë fshati mirë janë? Mirë. Edhe na mirë jemi. Jo, qështë po kaloni? Po mirë, si në katorë mu. Si është me jetu në fshatin Ticë? Po mirë, mirë. Mirë, po të rritë s'pëdojnë mu. Ska mbetër një heqa. Po e lojnë një pak. Fillimisht infrastrukturën e kishit për toke. Po, që të në kanë në se ka kënë pashtruhe. E pse ka mbet vetëm kjo pjesë e pashtrume? Pse shekri politikës. Keni ba ankesa ju? Po, këna mu. Po shekri politikës. Kur u konë Ja jeni ankesa? me Benkutën, ja jeni me ata, ja. Po s'ka rëndësime kënjima, jeshtë individuale, rrugën duhet me pas shtrume dhe kaq. Viti 2026 nuk ishtë dash këto me hymë punë politika. Ata që ashtu bëjë jeni me Benkutën, që ashtrujna. Që ashtu jetë që. Ta në unë dhe kërësu bështë të ja. Që të falogjen të unë. Kur jeni janë kus fundi herë kështa ju kujtohet? Më dhe ku po, së mërë kur pasish. Diçka tjetër ju mungon përveç infrastrukturës? Ja, një këllëzimin vjetë në kanë reqë, vjetë në kanë reqë. Tek vitin e kalu. Po, Në sjellësin një banur më tha që edhe më rrisjellës. 36 vjetë u këllu, vjetë në kanë reqë. Edhe ja keni kontribuj, jo kush, ju ishtë dasht me ecë në për dukat. Qashto, po dhe. Është e vërtet, është një fakt, nuk mundemi me muhu asë një herë. Qashto është. Edhe me ujësjelës nuk i kishit punë të mirë, më tregoj një banur. Ne kanë punë ta gypat që të 4 Apo vjetë. dolem edhe ka fshati pak, a keni ku? Me ecë pak me nive? Një 5 minuta, heq ma shumë. Që të 4 vjetë ne kanë punë gypat, që të ne kanë unë të Kanë lënë dejra. ashtu? Po, thot, janë nuk shko. Thot. Ja, s'ko bëjke për të të rritë të vjaj gypi, bëjke vogël, jo. E s'mon bja ujë për krejt që të farzunën. Ju ka dalë aty na i penges aty. Dhe s'nderojt, po. Po. Me rrym punë të mirë i keni. Mirë kem. Qaj e më rëndësi edhe rryma është një ndër elementet kryesore. Po si e filloni një ditë, çka boni, çka punoni, me çka mirëni? Por i kam me 2 lakë, kam që të shyre. Se ju zgjoni shumë herët. 100 punë kam. Në ora 5 ju e hani me nxesën. Ja po në gjohë shumë në gjetë. Se di e ke po një intervistë timen, kom thonë dojtë e mi zgjohen në 5 e në 4 e hojnë me nxesin. Kom dosh me thonë të kondërtën. Kështu që unë ju kam juve doj, nëse nuk e dini. Ku i ki dojtë? Dojtë në Leçin. Leçin, ja po. Leçin atje është. Drenicë. Po, të po ndërninç. Qajo, nëse të vi në Drenicë, thëmi martë dojtë e mi. Edhe jetë si kështë shlirë. Po, ja, Leçinin e dikuan, ja. Po. Ate kote të shagella nenaj, ka koshki ja nenaj. Këtë jo Leçina, po Leçina. Po, asa që s'ka me të sanë, Allah. Po, jo. Si më kanë të zi.
Po, fiks. Isha duke ju pyet se filloni një ditë. Qa bëni? Me qa mirë një personalisht? Qa punani? Unë kam e dylja që të merë me të. E kam një dhe supa pulla qëto. A mos ishin pula tua këtu? Po. Se dhe ishta me ta morë një gjellë. Nja prej kryt. Valla mërë shlipë, se. Isha të i thonë kamermonit, atja prejmë kryt që t'i gjellit e reshkom. I mirë, i bordë. E që televizionin e? Jemi katuni jem me emision, që i vizitojmë këtë katunet. Po. Qa jë, se kështë të do ka ndrysh, a? S'ke të më njoftë. Po. E që shtonë, për pora, për ko jetën katon, ka pozë manin, unë ko shumë zallin, ko tash, që a pëshete, tri shkohë. Sa banor munden me konë brenda fshatit, momentalisht. Parafërsisht nëse din me më tregu. Jena ja, me thonë, ja e qenë jena. 100 banor? Po. E kur kanë fillu? E kohë këti që e kohë në logje, 2, 3, 4, 5 logje e kohë. 5 logje. Komplet tica? Po, komplet tica. Ata në këtë salë, ata për këtë të nëjnaj, ata në himë me qarra vetë, dhe dërëzë vetë. Po, e tash me ju pytë në logje tjera, a mungon infrastruktura? A jeni vetëm ju? Jo, ata për ta kanë transportën, e kanë të tunë krejtë. Ata krejt jenë komplet, a? Po, e kanë drejshë atë një. Që është fundi, a? Erdhe në fundi. Po. Shtëpia e fundit, në logjen si shtë logja, kjo emrin se pat? Logja Abozi. Abozi. Onë të lutëm fokus, po mjetë që jemi të i po, nga kjo pjesë, sa bukur, edhe pse ndoshta je pjesë e kapë me ndonjë fshat tjetër, a? Ja qareva të rivjena një. Po, por që, po, Mas e kudre. po mas kodrës, por që këto pomi që po i shofëm, Po, janë me ticën, a? po tica. Jemi të bërë një numër, në fakt jenë në shtetë ndara, po vrenë nga këtë, kush ka punu, kush jo. Por që po vrenë si janë tuja se gjithat punume. Jo të kënë tash përbëllon tonë, dhe që mund subvencione. Tash pëllon më të kërë batalina. Po, sa do pak një Këtë të punu, mbështetje, po. një Po, dorës po, gjatur po, e bënd vete. Po, që ashtu. Qa ma shumë po kultivohet në këtë fshat? Allah grunë, njësër. Që shtë Hajde më po lja. kthejmë tash. A që të trukë frimë ato. Po mërdhina dhe vetë. Të nalë të atë rashme. Po shkojmë ku kem. Po dhe me bjellë sholës atje një. Këtë po e kap ka shumë të rikë. E do të mërën me lapë, kanë shtolla, kanë. E tha që tash kam fillu me punimin e tokave. Deri me sat, Po, është konona shke pjesa? kanë punu edhe për pora për shtash, që tash ma shumë. Po, një periudhë kanë kështu që e kam bo si pushim. Po. Kanë pauzu. E për që mund subvencione, shtopi tash në të punu, shumë. Po, normalisht gjithkon funksionojnë si qytetet si fshatrat me ndimin e shtetit. Na pa shtet qysh, as shteti pa neve. E kjo është e ndërsjalt. Kolla verdi sot me u marrë me bujqësi? Po, me të një mu shteti, po, a komuna. Për shembull, ju i mani 2 lopë, më the, po? I mbanë vetëm për nevoja familjare dhe shet diçka për i kemi produkte. S'kam ma shumë mundësion, s'kam. Se kisha mujtë ma shumë. S'ki shtalla? Po, ju s'kam, pas kam traktare, s'kam mundësie. Mjetet e bujqësisë, shko të Shqip. S'kam mundësi. Po. Shtetis më nën. A ke bo kërkes, a ke apliku ndë një herë? Pala, shka pa të oaqit, s'ki gjenë. Pala, s'merë kër pasish. Shka arma, jo. Që s'ki gjenë, s'merë kër pasish. E shka me gjenë. Njini me krejt banor të fshatit? A njihni me gjithë, me zveti, si janë raportet? Po, më zinë, mirë janë. Mirë, kur s'ka posas, brosas, kur gjas. Ja, e vrasit ju i kini kry kur o kanë koha. Ja, sa t'ju veç knoqni. Është logja mirë, s'ka posë, so brosas, kur gjas. Mirë, që ujna, pisholla. Edhe jo, edhe ju vire sukses. Faleminderit shumë. Aj, po ditën e mirë. Gjithat mirat, mirë pofshëm. Miqtë e mi, ka që nga kjo logje, një logje shumë e vogël, pra e pot, por e mirat mirës në arët e me i taku 2 banor, pra ka që nga logja Abozaj, po kalojmë në logjen tjetër. Rini me ne.
është fillimi i fshatit Tic, i pasur me bukurinë natyrore. Derisa unë po e komentoj, po besoj që Ondi veç i ka kop pamjet e fshatit. Infrastruktura është nivel, asfalti po duket me qenë mirë, mungojnë trotuart, një rrugicë nuk është e shtruar fare hiç. Në Drenicë kështu, në përgjithësi i kanë shtruar rrugët, por ka dhe shumë rrugica që janë lënë harres. Në fakt, fshati Tic është i shpërndar shumë larg kështu me lagje. Një lagje është kjo për shembull, pastaj është një ma poshtë, një tjetër anash, është më thoj i ndar. Sa me natë nxjerr punive, poshtë e përpjet. A jem të jetë shpejt? Në rregull. Po shpresoj që kemi me marrë informacione. E kemi pas pakës problem pjesën e këtij fshatit me ardh, për shkak se nuk figuron as edhe një tabel që tregon se ku të qënë, ku është fillimi i fshatit. Por që jam mundu me marrë informacione kështu, edhe nëse s'kan qenë banor hiç i kanë pyet për fshatin para se me fillu në mënyrë që me qenë korrekte ndaj juve. Edhe kaq. Edhe një tjetër pjesë shumë e bukur para meje, na dal nga dal po afrohemi te bukuritë që i ka fshati. Edhe këtë po duket shumë qetë. Nuk po m'pëlqen pjesa ku ndodhe mirëmbajtja, ka mbeturina vende, por duket me kanë ashtu si rrugë kryesore që çon drejt fshatit, tash edhe lëvizja e madhe e bën të veten. Çon të 2-3 fshatra, po? Po, Ondi po thotë çon të 2-3 fshatra. E desha se dika po pa është e pamundër. Për atë dhe nuk po i fajsoj banorët se është rrugë kryesore. Ka lëvizje nga shumë fshatra po besoj. Kapit lutem pamjet, shtëpitë e bukura, jemi shumë afër shtëpive, inshallah jemi edhe afër fatit me taku banor. Pranvera, lulat kanë fillu, kam fjallin lulat e pemëve, sa aromë të mirë që kanë. Apo jam bojnë. Unë e fillimisht mojtas, kisha vazhdu, edhe në atë pjesën krejt në fund janë vetëm edhe një 3-4 shtëpi. Ma shumë nuk po shë, shumë pako. Është shumë i shpërndom. Po. Dhe këtu ku ndodhemi shifeni gjendjen, përveç që nuk ka asfalt, gropat, është pak problem me kalu me makinë. Nuk është pra infrastruktura, është e lënë me anash, është në harres. Nuk e di, po besoj edhe po shpresoj që banorët veç janë anku, por që pse janë lënë deri në këtë vit. Llogaritni, shtinja një lopsin 2026, ka ende fshatra që ju mungon infrastruktura. Do shta për mu është një element i thjesht se po besoj ka qenë mundësia që as edhe një fshat të pakten me pas infrastrukturën. Edhe që të infrastrukturën mos me pas, çka ju mbetet banorëve me jetu mandej në fshat. Ballë kemi hek bre pash zotën, për që të rrugë t'i kemi. Se dikush dënë me jetu, me vepru, me punu. Tash ju të gjithë dojnë me lëshu fshatin. Edhe si kur ta këshim praktis fshatin në gjithë, atëhere këshin bet në harres fshatrat. Veç kallëzëm t'i mu, ku po të rukitëm. Sa shtëpit e bukura, në gjitha fshatrat, shtëpi se cila ma e bukur se tjetra, kanë punu shumë populli shqiptar në bas luftës, edhe mbot shumë qefim, vje shumë mirë që kemi arrit me marrë veten edhe me u rindërtu. Gjelat po ndëgjohen dikon, edhe one. Si që një të e pa, atmosfera është për toke, por nuk do e loj me kaq. Ne ndezëm atmosferin ku do që shkojme, kem atë fatin, na prind, disi me taku banor. Ndodhën në jere ma shpeshe, ma shumë, në jere ma pake, por që të pak të në 2-3 banor me i taku me nga të regu diçka, mirë kështë me konë. Kështu brenda fshatit, vjen të ceket ka pastërti, por që edhe këtë ka nevoj për ndërhyrje kirurgjike.
Jo, ka nevoj për ndërhyrje. Si për shembull, ondi, hajde, ondi ktheu ka dole. Për shembull këtu para derës të burrit, mi hek këtu, qenë këtu therra koqa. Nuk jetojnë, por që ani me pagu dikon. Hajt, pastrëma që të ndreqma, është edhe e pjesa me ticë. Jo, shumë fshat i bukur po duket. Rilindi, që të pas ka shpinë Rilindi. Shtyllat elektrike i pas kanë të reja. Këto këno që shme jetu nga ajri i pastër që është, edhe ta qetësën krytë vëlla. Por që shihen dukshëm që si fshat është shumë i lo mazdore, se di a u kona erë komuna, bilin këtë fshat. Me bona i vizit, me dojnë pak me këqyr që i kam puta, qa po bojna. Më fladit paka. Drut i pas ka përgadit. Shkojmë kështë dherë në fund. Shumë largë edhe po shihen, se për shumë kjo shpia, ose e kim fokus mjaftushëm, kjo shpia është në fakt është vishë ndërtume. Po, në proces. Vetëm edhe dritarët si pas ka në gjitë halo me ly, një u bërë, ja pas ka pun për 10 vetë. Po isha të thonë që nuk jenë të banushme këto shpijat në fund, po kthehemi. Mishe mi, në këtë logje nuk pat bereqet, si që pat ishte shumë bosh qëtësi, kështu që ne po kalojmë në një logje tjetër, po para se me kalu të aje logje atje, po besoj të ashondi, po që shondi është i gjithë anshëm, në fillim atje të rrugës, një rrugic e poshtë që mbeta pa shku, tash po kthehemi se e vazhdova veç drejt, po gjithsesi do jemi në secilën rrugic, po shkojmë po provojmë edhe atje. Pas asaj rrugice, kalojmë në logjen tjetër, edhe qështu ka dal dole, të po të bo. Veç e rëndësishme është me taku banor, pomjet edhe cilat nuk arrimi me i marrë me kamerë, gjithsesi me drën do i keni. Qka po do një ma shumë, me po komplet fshatin. Hajde të shumë këtë, po e takujmë dike, osa shotat bukura. Edhe nëse nuk e takoj. Qurena? Qura! Unë e shotat të i thonë prej largut, nuk arrita mi po mirë. Edhe nëse nuk takoj banor, jaftën këto shoqet i gjita. Shoqet qura. Sa të lezetshme. Qkërë? Kë kanë turta, se disa qura dini me kanë kështë të bojnë zhurëm shumë. Apo trokitëm dikon, qëtë s'ka. Me siguri se duket shpia me kanë e mbyllme me siguri e ka braktis fshatin, por që vazhdon me u marrë me punë të fshatit, po mboj ka dhe qura. Edhe qapa tjetër, i bat edhe disa makineri pa isjet bujqësis, sera jem të po, sera, sa copa i ka, mashallah, sa shumë pas ka 2, 4, 5, 6, 2, 4, 2, 4, se pas në bëdha ta, prapa, ma shumë se 6, po më duket i ka nejse, pas ka shumë sera, edhe një tjetër, po ndështë nuk është e këti, sa shme në u barë tjetër. E rëndësishme kjo pjesa tërsisht me sera,
Siç po e shihni gjendjen, nuk ka mbet diçka me komentu. Nga kjo lagje po kalojmë në një tjetër lagje. Na pritni atje. Nga kjo pamje e bukur e fshatit Tic, siç edhe ju paralajmëruam zhvendosjen tonë nga një lagje në një tjetër lagje, hajde inshallah po kemi fatin, po takojmë në i banor. Shihet se fshati ka një pamje shumë të bukur, i rrethuar me pakëz male, jam të e po nga larg, ne po afrohemi dal nga dal afër shtëpive në mënyrë që me taku dikë. Deri me tash, kjo është lagja e tretë. Lagja e tretë, po m'pëlqen nga pjesa në fillim është më e bukur nga të gjitha lagjet. Ndoshta edhe që e ka natyren kështu i rrethu me male, ka hapësirë më të madhe, e tjerë sa të bukura janë këtu pemt në fillim të fshatit. Sa foto të bukura dalin mu në këtë pjesë. Edhe këtu infrastruktura, asfaltin veç e kanë, por trotuarët të mungojnë. Se di pse po ma jep ndjesin si me shku dikun larg vendit krejt. Si mos me qenë Kosovë ka një strukturë shumë interesante, kur them strukturë e kam fjallën për fshatin e bukur që është, pjesën e bukur. Edhe këto pemë po ja jep kanë një ngjyrë shumë fshatit, e pjesa i të e pondi, veç sa s'ka fillu shi, ne duhet me nëzitu. Do mundohemi të pakten me taku banor, me gjetë banor, se është shumë problem. Hajde. Po vazhdojmë me pak shkëputje. Erdhem më në qendër të fshatit Tic. Jam të e pa objektin e shkollës. Informacionin e kam që objekti takon fshatit Tic. Në anën tjetër të tabeles shkruan Plozhin. Unë jam të i dëgju dikën që të bozhurëm, gjithsesi po futemi brenda, po shkojmë drejt tyne. Ndoshta e takojmë dikën të paktën dhe morëm informacionin se shkolla është me fshatin Tic, apo me një fshat tjetër. Hajde me dal krejt me fol. Pa, mos ma bën ju. O kry ma beti. Ja, po kam qef me juve. Hej, mos bëni ajgore se del një keq, për shëndeti së s'qikor. Nuk ju kanë orë të shkit, ju i keni dalë shkive për para, e mu po mekni. Pa jeni burra bre, po pse po mekni kështë? Cili ka me fol? Pas ka shumë, ani largo mos bë zhurë, mëse shumë po bëjshë zhurë. Për shëndetje, si jeni? Si jeni, ajni mirë? Si jeni? Ajni mirë? Shëqër. Nga një pyetje krejtve këm ja u bot. Fillimisht pyetja e parë, që po më interesën objekti shkollës a mbat me fshatin Tic apo Plozhin? Objekti shkollës është në fshatin Tic, ama bashkë në Plozhin edhe Tic. Për pak dhe më thonë ka kalu, Ka kalu në fshatin Tic, po. Tash jeni banori fshatit Tic. Banori fshatin Tic, po. Si është me jetu në fshatin Tic? Vëllohi, në fshatin Tic a me jetu shumë mirë. Shumë mirë, kemi pak problem me do rruga dhe halos na i kanë shtruhe. Po bre, kam komentu, jo pak, po shumë problem. Kena shumë mirë është në fshatin Tic me jetue. Unë për veti që tash kam qenë edhe në Finland të mnetja 3 muaj djetë atje, kam djallin një morë, po shumë më mirë këtë se atje. Me fshat, sa viti i keni bo këtë? Këtu në i gjatë 3 vjetë e bëj edhe pak, edhe që tu kom ne gjithë. E kia dashnin. Po, vëllë, Ka të shkon fund botës u kry, Tica është në bitë gjitha. Bitë gjitha, për mu pu, edhe për tonë, ta Tica në bitë gjitha. Po për banor tjerë, sa është fshati i banuar, apo sa e keni braktis? Fshatin Tic nuk është i braktisën shumë, ka banor alo më njërë, nuk ka shumë i braktisën. Fshati Plozhin,
Pak më shumë. Për afërsisht, sa është numri banorëve që janë momentalisht brenda fshatit, nëse dini me më Po, tregu. tash për shembull, kohë këtu edhe shtëpia janë ndonjë jo të braktisë, po si janë jashtë jetuar atë një. Mërgota, po. Mërgot, po. Amo e në tic, dikon janë të banueshme gjatë shtëpi janë banueshme në tic. Banorët me çfarë aktivitetesh mirën, çfarë punë bojnë, Po, si jetojnë. Jetojnë më shumë të kohë me bujqësi, blegtori edhe çështu punojnë në për ndërtimtari goti shumica kohë edhe si janë jo me profesion e mësuese drejtore. Secili profesion i ka qit ku janë po. Qashtu. Por që dominon bujqësia. A është lëna i herë mas dore pjesa bujqësisë apo gjithmonë jeni marrë me bujqësi? Vallai, nuk me thonë drejtën, më herët nuk jena mirë pas shumë me bujqësi, po gjithmonë atë si kemi punuar të u. Po ndikosh që ka punu. Po qashtu. Amo tash po shumica kanë nisë me blegtori me bujqësi edhe po kanë shumë fitimin e kanë të mirë. Se tash edhe konkurenca nuk po është e madhe. Qashtu. Po ka shumë pak brenda Tash, fshatit që mirë me bujqësi. Po. Me bujqësi po merren më shumë, ti bujqësi blegtorie. Ka prej aty në familjeve që mbohen vetëm me punimin e tokave, pra që mirë vetëm me bujqësi. Po. Brenda fshatit po më intereson ka dikush që ka biznes të vetin, Ko biznes të vetin po. ndërtimtarie apo. Ko edhe ashtu si kanë ndërtimtarie, biznesin, ko edhe me blegtori se kanë biznesin të shtëpia punojnë që të shtëpit vetë, mirë kanë zërët shumë. A ka një histori fshatit që ja vlen me cek për publikun, na që nuk e njohim, personalisht është i raport që jam në këtë fshat. O diçka që Mirë se kene orë. mirë si ju gjete. Ha? Unë që është thëmë i zoti shpis, po këtu ju po është 50 vit, më mbro se kësha gjetë zotin e shpis. On t'i vërdzorë se na bonet e loshe të urdzu. Ka rini brenda fshatit? Ko edhe rini, ko edhe në mërgot janë, ko edhe shumë mërgot, gjdo shtepi ka një, dhe i ko edhe në mërgot, po ko edhe rini ko mira lo këtu. Kur jemi tek mërgota, po më intereson sa ka kontribu për fshatin, ndë një investim ose sa ja u ka zgjat dorën kështu, juve banorë mja u quna i hull kështu edhe me tho, ndërtone një xhamia, na i ud fshati, ati që. Po tash gjithë e dim se folë mërgote, se na kemi më rinderi që tu me ndinjma si gjithë ata, po gjithë mund kanë quë, në shpi kanë qupore, na kanë dimu e tonëve. Unë i kom pos dy vllaz në një nëse ka dojnë penzion tash në Gjermani. A nuk është këthy, a? Jo, këthy këtu. Tash jeton këtë? Po, këtu jeton. Po. Edhe na kanë dimu gjithë na kanë dimu, pejsi në shkuë. Po kështu, jashta shtepive t'juve, përveç ndërtimit, ndoshta që ju kanë ndihmu në shtëpit që jetoni, jashta shtepive t'juve, rrugëve të fshatit, a kanë investu diçka? Kanë investu edhe rrugëve të fshatit, kanë investu, kanë ndihmu. Edhe qështu, për shembull edhe këta s'kam dhur që ka jenë kohë, din edhe aty në ju kanë ndihmu. A ka prej familjeve që janë në gjendje ju të mirë? Vallai që tash për tash ju nuk kohë. Ju. Edhe për fund, se juve ju mbojta ma gjatë, për fund, për çka njihni ju banorët e fshatit? Për shembull, unë tash kur kthejna në Prishtinë më pyesin, çysh ishin mbretje banorët? Për çka njihni? Mik pritje, Po në njëm se na që të fshatat që i kemë për rreth, për shembull ti që plozhinë këtu, na që e qëna shumë mirë me zveti, rrina bashk, gjithë, rrina bashk nuk kemi kur farë nga të rejse asë kur gjë, është shumë fshat e mira dhe shumë mira që i me i zveti. keni raportet e mira me zveti. Kemi shumë të mira me zveti. E pas këtë një pjesë këto ku po u bashkëishet, po mbledhshet. Që të tjetër ka feskina veç në likas me shku atje, po që të jena në zonë me punë të shpis, kur jem të lirë vina që të rrina. Qani dirë të tallë, hajde kam të rrugën, të për rrugë, se po të ishe me folë mirë, hajde këtë. Qumër e mos të viju nëse... Ma mirë, hajde vetë, mos qes më zërë. Edhe këta janë banur të fshatit, Aja i fshatit plozhin... me të s'pas na punë. Fshatit Kur të bie tic. në fshat. Kjo i Tica, tic po. a me ta bëna i pytja? S'pa ta bëj, pra. Ha? Jo, Po në është i telu lis ma mirë. Ha? ja, ti Se po falë që rrjetëshëm. Jema i... E që një pytje. Që? Ja, se me kona shumë nuk shkon dy persona. I shkon veç një. Po zoti ju ka falë edhe juve. Historit fshatit, ose para shumë viteve, shkon jeta brenda fshatit edhe si është sot, a ka ndryshu shumë? Pora ko shumë keq. Qka u kon Po keq? s'kana pos punë. Pare jë. Ti e di që shkohë në ka qitë për punët tonëve,
Edhe këna hjek në kut, të ku tani, nëse më kohë në Gjermania, 4 vjetë. Ta është mira, nuk o keq, mira është, Unë e fort po mirë. shumë shtëpi të bukura, kështë Jo, ka vetë me ti ndërtu po shtëpi të bukura, krejt i lumë, pasota, edhe ja. fshati e kish një pastërti të dukshme. Qashtë. Tash, kur Bash jemi... mirë, pastërti s'koveq. Ja mirë është, mos më lap fjallë. Tash kur jemi tek mirëmbajtja, a e keni dikën që paguhet për mirëmbajtjen e fshatit apo vjen vetë jeni të kujdesshëm? Vjen s'këndë nëse mirë kontinuat, vjen s'këndë... Vjen kompania e pastrimit. Kompania e pastrimit vjen e merr Kontinjeret ato çka i keni po. Po, qartë. Mendova mos e keni dikën që kujdeset çdo ditë kështu me pastru. fshatorët vetë gjithë. Vetë, Po vetëm, ju lumë gjithsesi ish fshati shumë i pastër. Jo, po, mira. Nuk o keq. Çka kishe kthy ta asaj kohe me sjellën këtë kohë? Diçka që nuk po të pëlqen sot. Po e... Unë e për të kapë. Ishëm këthy vetë musafert me posë që zhvishëm për po, rash këshim të një unë të tjetëri, rrishim në periuda, në për atu e pu, që atu e veç e tash pak ma problem. E ku mi gjithë grot ku mi gjithë, se grot i kanë bot gjitha shërbimet, i kanë përgatit kofet e atu e, ju visi keni morë të gatshme. Dole në salon ato për burat. Po keni qef me nejt me gro, s'ka ma, o da të dash më mshel. Po, fjellere viqin të musafere në periuda, u da u kome fakultet. Po ta shkanë po. Dhe tash mirë, ma shetu ko. Mirë, atëherë mirë sot. Mirë sot, dhe ma mirë sot. Po, ma mirë është se sot punojnë krejt. Ton kanë, fuka lake kur s'ko me hovë që ko s'ko, mi ton kanë, ton. Edhe nuk është fair vetëm një person me punu për 30 antar. Ja, gjithë kush punë për vejtë. Po, le të din tash gjithë kush ka puna, djersa, edhe kaq. Atëherë një ka punu 20 kanajt, u konë banëresh. Ju keni punu shumë. Sot, mirë me diçka po vetëm ka shpia. Buja, dhe veç ka shpia. Ka prejk. Ej, plëzhin, mos mangut ticën. Ticën, po. Kur të vija Që 20 vjetë këty vendes ka fleta. Për një me po thu se është të fjallë të ishta. Po, valoj dhe janë që 20 vjeta. S'ka lidhje. Ja, vallaj, bëllë i këfjallë koke. A? Veç kjo shoko po gjelozaj ka. Po në gjithë në shoqëri ka gjelozi. Mëse nga qka të të mungom. Jo e pa të bëj, veç. Qashtë, se bëllë mirë po folë, veç kështë jako i noti. Hajtaj që të kalzojnë e kur tim plozhin që shkomi ti nëzirën e ty. Që të na gjonë se na ti Te palorat. Ti që pluzhin jena qështë. Motër e vllaznija. Po, valoj. E cilin shak i kima për qefi kështë? Qëto pak me gjelozojsh, a? Toj? A? Ja, këto kam jaran për që ta... Qato si më pje. A, sem të qitë se... Që do që atje pak ma i rria, ja? Qato pu. E pije kështë ko shpjo sjell këto nësë sjella kur gjo, se kom di që jo gjej këtë. Ja, faleminderit shumë, i kemi përfundu. Faleminderit shumë. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit që na i hap dyert edhe pse pak sa më larguna, bashkë me komitin. Pa i s'ka nevojt alë me full, 2 vjet me full. Bëllë 2 vjet me full. Që atë fjoli kanë. Tiras. Ja, se ti ma thëma ndryshe, aj ma ndryshe ku më shkunë syza. Faleminderit e ju se na vizitani këtu, e interese unë është shumë mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit që keni gjithë këtu më orë. Faleminderit shumë. Apo më jep izëm. Ditën e mirë, Ditën e mirë, i ndërum, me të mira o pofshim. Faleminderit. Shumë shpejt do Për jemi edhe në qilë shotin. gjithë. Valoj më pluzhin për të regoj si... Po thu vjen këta, a? Ja mos mi hop Kejt shpresa. 20 vjetë që jena. Po pasha zotën, që aty ku janë 20 i bëjnë Krejt 100. jena vejona. S'ka dertë, unë s'po vim ju gjetë nuse. Po, Pa i qëre, dertë më i mja u bo, në takotin ten. Këshyrin e isen, lë bojmë. Tash nuk t'jepi shpresa që më i me gjithë në isen. faleminderit shumë. Faleminderit juve, i ndërum, Ditën e mirë, gjithat faleminderit mirë, shumë, knatësi. shumë Mirë pofshim, faleminderit. Ja, heq, masim ke i ka sak nuk po du. Kush po thot? Po qak, pas ka tollë më sheft. Hajde shkojmë t'i morëm sokqet, s'peja këthejmë. Nga këtu tash jem të e pa shitoren. Oj, zoti shpis! A do një musafir? Me ka mirë jemi? Torontina, si jeni? A jeni mirë? A jeni gjuhë? Vjen mirë. Keni kohë 2 minuta me nga të regu diçka për fshatin? Faleminderit shumë. Si është fshati
Tic. Jeni banor i fshatit? Tic. Plozhin. A Plozhin. Mezhin, Ani tis hajtë se për plozhin pak njejt. s'pe e këqyrën, njejtin, ja? Njejt. Banor ti një gjithë, banor të Po, fshatit po, Tic. po. Si janë Krejt si njejt. banor, si janë? Shumë mirë. Mirë janë. Po mu paku janë paku këgja mirë. Cila ka qenë arsyeja pse e kanë braktisë fshatin ka të shumë? Shere, pingri. Po kanë qenë qyteta. Qytet. A ka prej atyne që edhe masi që e kanë braktisë fshatin janë kthy në fshat, a ka Pala. prej familjeve? Shumë pak. Qa me ndonë, Shumë kanë me pak. u kthyni gjitha, kanë me u mbush fshatrat si dikur, me njerës. Jalloj Ka kore. i problem të Jalloj, ja vesh trop në Irakita në sen. Në Irakit. Ju Se e është paskit kom. po, ju e paskit marketin, Po, shitur, po, mrena, një po. lokal, e paskit bukur hapësirën e modhe. Po, e mirë, hen banë ndër. Hajde, a dënë, hajde. Të shes. Hajde urdhëni. Po të bëj reklam. Hajde urdhëni që po dëni. Me që e keni ofër objektit të shkollës. Po ka punë, po bat punë. Po, ka pak, po. O qërë ka pas para dhe vjetë, oro ka gja mirë. Që 2-3 vjetë ke vrejt numrin, Po, numrin, ka gjatë madhe, ty e paku. tu largu familjet, largu. edhe fëmija. Dhe të shku në Gjermania, dhe të shku në tanë në ka pak. Nëse dini me më tregu për afërsisht sa është numrin zonca, sa mundet me konë. Valo, e pejtë 10-19. Hiq ma shumë. S'ma mërmenja. Nikon qëtë. A përsësh po thëmë se bashkë numrin e saktë Po, s'piti. për afërsisht, ashtu Po, edhe po. ju pyta. Po, Ju punoni gjatë gjithë ditës, çdo ditë. po zë dit. Këtë punoni. Po, nënsë. Non stop. Edhe vikendit e keni hapën, a? Komplet, po. A vret kështu më ndryshe puna se normal? Po, Si ja, janë ja, zoncat? ja, si janë zoncat në vërjet me të mundhe. Po. Se s'ka zjenë. E objekti është lokali ju? Po, jam ja. Shumë mirë. Apo dalëm jashtë për shkaku i dritës? Po. Për çka njet fshati Tic? A? Si është si fshati Tic? Shumë mirë, Banorët, banor janë paku edhe në ticë, janë plozhinë komplet. raportet e keni të mira, kështë më Mira, zveti, a? komplet. Po, Edhe edhe. po mbledhshit, kështë po u Po, bashkëshit, po komplet kalëshit. dy katunat që të buan. Që ta adhen shaje në jetë. Se sheni ju personalisht largimin? E kam fjallën përgjithësi kështë. Pidili. Po, Allah, e shfort mirja. Ju për shembull, çka ju ka ndalu mos me braktisë fshatin? Po, Allah, ja puna që të, ja, në ta në mësim ka me shku të unë dhe s'na në zanë qytete. E vërtet. Që sa e keni lokalin, marketin? E ka dhe ka në ofer 15 vjetë. 15 vjetë. Po. Kur shumë. Po, ka gja mirë. Ashta është një arsye kjo që ju ka ndalu dhe juve mos me marrë rrugën e gurbetit. Valo, për ja 90%. Ja për gërbet. Që ta është një mësy mrana një javë shkaj. Po. Shumicën e së bi, pa për i kima një në vlazni jetën. Por që Se nuk- kanë po, jetën, se kanë jetën me Nuk shku. me ndën. Ja, Me këtë punë ja del. me që të punë qatë mujna ja rritëm ka pak. Përveç punës në market, a mirëni me ndonjë punë kështë dytësore me bëjtësi, punimin e tokave, sa po praktikohen, sa po punohen? Ka pak. Për to ka po, dikon ja 60% po punuan, 60 në 70. Sa ka roj interesimi kështë? Të këshëm, qa me ndën? Ku është problemi? Nështë edhe fuqia punëtore, Tana ka pak. nuk i kanë edhe mjetet mbështetjen se dhe këtë Shumica, punë ta shumë. është si të pakuan gjinja. Ku është dënë? Letë së mundën më mbëjtësi? Ja, Fek, Ka se gjë shumë. vërtet. I ndrum faleminderit shumë, ishte Hajde, shumë kalofshit kënaqësi, mirë çdo tonë. mirë. Miru pofshëm. Miqtë e mi, po e komentojmë edhe për pak qaste objektin e shkollës, i cili e mban emrin Ismet Uka, një objekt shumë i bukur, po duket nga larg, përveç kësaj e ka dhe pjesën e oborrit, pastërti gjithandej nxoncat, të dalë nga oborri i shkollës, nuk e di se a e kanë mbaruar tash procesin mësimor, apo se si qëndrojnë, po besoj është vetëm shkolla fillore, cili mbat me ndrime qysh në mëngjes e di, sa më kujtohet këtë në herë, që shkoj shumë heret, me nëzi qelë shumë sytë. Jam të e po edhe fushën e sportit gjithë që më pëlqen në gjdo fshat me i zhvillu aktivitetet sportive në zoncat që janë brenda objektit. E pas kanë 2 porta edhe 2 kosha, ha? Kosha kështu po i thëmë, basketball, po dihet, mos të tjerë shumë, basketball hesapi. Edhe, knasht, a vit luj me juve? Po një ju muja, ju vjen tani i noti pak? Veç më së më rëdzoni. Po
po mi tha një kënd. O, sa interesante, pse e kanë lënë këtë shkollë kështu me hypë në zonë, ata? Ha? Ja, s'po vimi hetë se s'po ju pengojmë, falemderit. S'po shkojmë hetë, ha? E tash, jem të e po edhe pjesën e varrezave të fshatit, është e gjitha me varreza nga ky fshat, nuk kisha pas dëshirën me i pas në fokus, për shkak të ndjeshmërisë, normalisht nuk du me bo me undi kërkon keq. Ne po shkiputemi nga kjo lagje, ka që kishte për këtë lagje, po vazhdojmë në lagjen e radhës. Jemi në lagjen tjetër të fshatit Tic. Në fillim, jem të lexuar një tabelë ambulanca e parë ushtarake e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Besoj, po mendoj që kjo shtëpia u kam pra ku edhe e kanë marrë ndihmën e parë ushtarët tanë. Po vazhdojmë kështu drejt, po e komentojmë, po marrëm pamje, ndoshta edhe koha që është kogja si ftohtë. Një të e po edhe në përmjet pemve që është po levizin, besa dhe mu veç kur të më shtramën që tashti. E për atë mundet me konë edhe arsyeja që nuk po takojmë i banur gjithsesi, jom e knaqme deri me tani, kemi taku disa banur në 2 lagje, edhe nëse nuk takojmë këto lagje të knejme që nuk është se ka shumë shtëpi, ne po i marrëm pamjet edhe kaq. Nga kjo pamje e bukur ne po i shohim bjeshkt e Istogut dhe Tepejës. Jo ka të thash se është shumë ftohtë, atje veç është zbardh burr gjithandej. Fshati Tic, për ata banor që i takuam, kemi marrë mjaftueshëm informacione, këtu vetëm si janë të ndara në lagje, por që janë një Tic, pra fshati. Nga këto po e mbyllëm lagjen me numër 4, po kalojmë në lagjen e fundit numër 5, sa i përket fshatit Tic. Ne mundua me marrë pamjet e fshatit se për banur me taku nuk është rendi heq, është lagje shumë e vogël edhe shumë qetë. Hajde edhe lagjen e 5, po i marrëm pamjet edhe finish. Pamjet që jeni të i po tani, jemi në lagjen e fundit sa i përket fshatit Tic. Pra, kjo është lagja e 5 e fshatit Tic, edhe e fundit për sot. Si që jeni të i po, shtëpia e boshatisër. Pra, edhe kjo lagje duket me qenë e braktisme, nuk e di tash se shumë a pak, por që nga pamja e shtëpive pamjet flasin vetë, jo ka të kemi thonë. Ka nevoj për rregullime, shefeni shumica e disa pjesëve të rrugës janë kështu të lënë me bash, djerina, therra, koqa. Por e rëndësishme është se edhe në këtë lagje është mirë mbajtja, pra pastërtia nivel, po më duket ondi që veç arritëm në fund fare, edhe këtu po përshëndetemi. Miqtë mi, me asfalt, pa asfalt, unë po jap fund sot fshatit Tic, këtu në komunën e Skenderaj. Faleminderit që qëndruat edhe sot me neve, faleminderit fshatit Tic, lem takim për fshatin e radhës. Deri atëhere, mirëmbëjtje!